Nuk keni përse të përdorni më ilaçe për gjumin, ky çaj do ju bëj të flini si qinj. Ëndrat e këqija, përgjumja gjatë ditës, dhimbjet e kokës, mungesa e oreksit, lodhja dhe tharja e gojës dhe urthi janë vetëm disa nga shenjat e pakëndshme të marrjes së pilulave të gjumit. Pikërisht për këtë arsye, shumë njerëz që kanë probleme me pagjumsinë zgjedhin stimulantët natyral për gjumin. Për fat të mirë, ka alternativa që ndihmojnë për një gjumë më të mirë dhe më të rehatshëm, dhe një prej tyre është edhe kjo recetë e këtij çaji që do ju prezantojmë në këtë video sipas Bright Side. Vendosni ujin të zjenj në një nxehtësi mesatare. Ndërsa prisni që uji të marrë val, lani bananen me kujdes. Prisni skajet e bananes duke mos i hequr lëkurën. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe. Do të na ndihmonit shumë. Kur uji të ketë marrë val, shtoni bananen, e lini të ziejë për 10 minuta, hiqeni nga nxehtësia. Hiqeni me kujdes bananen më pas. Hidheni çaj në një enë të pastër, shtoni pak kanellë dhe kulloni. E lini çajin të ftohet dhe pjesën e mbetur e mbani në frigorifer. Një orë para gjumit pini një gotë të këtij çaji duke e ngrohur në mikrovalë. Bananet përmbajnë kalium dhe magnez, të dyja këto minerale promovojnë relaksimin fizik dhe mendor. Kanella nga ana tjetër ndihmon në qetësimin e nervave duke ju bërë të ndjeni më të relaksuar dhe të përmirësojë gjithashtu cilësinë tuaj të gjumit. Gjumi cilësor është një nga gjërat më të rëndësishme për shëndetin tonë, dhe një gjumë i mirë dhe i rehatshëm i natës është po aq i rëndësishëm sa edhe gjumi i ditës. Fatkeqësisht, shumë njerëz vuajnë nga mungesa e gjumit, por edhe nga pagjumësia e madhe. Në mënyrë që trupi të pushojë dhe të rikuperojë edhe bateritë e tij për ditën e nesërme, i nevojiten mesatarisht nga 7 deri në 8 orë gjumë cilësore dhe pa ndërprerje çdo natë. Mirëpo, ndonjëherë për shkak të shumë detyrave, por edhe për mendimet në kokë, duhet që të përmirësoni gjendjen tuaj sidomos të pagjumësisë, për të evituar kështu edhe komplikacionet. Ajo që pini dhe hani përpara se të shkoni për të fjetur mund të ndikojë gjithashtu edhe në cilësinë tuaj të gjumit. Prandaj, sipas Bright Side, në këtë video do të rendisim produktet më të mira natyrale të cilat duhet i shtoni në menun tuaj gjatë ditës për të evituar kështu problemet e pagjumësisë. Uji. Pija e parë dhe më aksesueshme është padyshim uji. Shumë njerëz mbajnë një shishe me ujë pranë shtratit të tyre dhe kjo nuk është pa arsye. Uji nuk përmban sheqer dhe gjithashtu nuk përmban as kalori të tepërta. Rekomandohet të konsumoni rreth 2 litra ujë gjatë ditës në mënyrë që të nesërmen të zgjoheni edhe në një lehtësim më të mirë të imunitetit. Në dietën tuaj gjithashtu për një gjumë më cilësor mund të çoni edhe shtimin e çajrave bimor. Çajrat bimor para gjumit kanë efekte qetësuese për trupin, veçanërisht rekomandohet tulsi, çaji i freskët i borzilokut, i cili ul nivelin e hormoneve të stresit kortizoli. Ka edhe çajra të bërë nga kamomili, sanza energjiku, të cilat janë gjithashtu edhe të përshtatshëm në gjendjen tuaj për të mbajtur larg problemet e pagjumësisë dhe për të rritur mirëqenien tuaj të përgjithshme. Qumshti i ngrohtë të para gjumit është jashtëzakonisht efektiv edhe në rastin tuaj. Edhe pse kjo nuk është një pije e preferuar për shumicën e njerëzve, për të reduktuar shinjen e laktozës mund të kombinoni edhe një lugë çaji mjalt, karafil, kanellë ose shafrani në indis, i cili ka efekte të mira antiinflamatore. Në dietën tuaj për një gjumë më të mirë dhe më të rehatshëm mund të shtoni gjithashtu edhe pirjen e lëngut të qershive. Lëngu i vishnjave pa sheqer mund të rekomandohet edhe për njerëzit që vuajnë nga pagjumësia. Një studim i kryer në të anketuarit 50 vjeçar tregoi se ata të cilët pinin lëng qershie 2 herë në ditë mund të flinin 84 minuta më shumë se ata që nuk e konsumonin, duke marrë kështu rezultate konkrete pozitive në cilësinë tuaj të gjumit. Qershit janë të pasura gjithashtu edhe me element që lidhen me gjumin e shëndetshëm, prandaj ekspertët këshillojnë konsumin e tyre si një produkt fantastik në rigjenerimin e shëndetit. Pagjumësia është një problem i cili mund të krijojë shqetësime në ditën e ardhshme,
Prandaj, sipas Brightside, në dietën tuaj për një gjumë më të mirë dhe më cilësor, shtoni edhe qumshtin e ngrohtë. Qumshti i ngrohtë është një nga opsionet më të mira për të nxitur gjumin e thellë dhe komod gjatë gjithë natës. Ai përmban triptofan, i cili rrit serotoninën në tru, një substancë që na jep ndjesinë e lumturisë dhe të mirëqenies. Hormoni melatonin prodhohet më së shumti në këto kushte dhe kjo është thelbësore, pasi është aftë të zgjoni gjumin edhe të atyre që vuajnë nga pagjumësia kronike. Çaji mentes duhet të shtohet me patjetër në dietën tuaj. Çaji mentes do të lehtësojë kështu dhimbjet e stomakut për shkak të vetive antiinflamatore. Duke çliruar muskujt, mentet gjithashtu zvogëlojnë intensitetin e tyre, duke lejuar trupit të pushojë si duhet. Nëse jeni duke u përgatitur për një provim ose edhe një prezantim të rëndësishëm, atëherë që të mbani veten pa stres, ky çaj është një opsion i shkëlqyer. Për të marrë parasysh, duhet të konsumohet në mënyrë të rregullt në dietën tuaj. Lëngu i qershive. Lëngu i qershive, njësoj si qumshti, përmban gjithashtu nivele të mira të triptofanit, prandaj ai mund të prodhojë edhe hormonin melatonin, duke përmirësuar kështu cilësinë tuaj të gjumit. Ky lëng është testuar në disa studime për të trajtuar pagjumësinë dhe është provuar të jetë një nga opsionet më efektive për ta luftuar atë, duke siguruar kështu më shumë pushim gjatë natës. Qumshti i kokosit gjithashtu mund të shtohet me patjetër në dietën tuaj. Qumshti i arrës së kokosit përmban magnez, kalium, dy minerale të cilat janë të afta të relaksojnë muskujt dhe të sigurojnë edhe një gjumë më cilësor. Përveç kësaj, zvogëlojnë edhe presionin e gjakut, entjen veshka. Falas sasive të elektroliteve natyrore ndihmojnë trupin të ekuilibrohet dhe të relaksohet në një gjendje më të mirë. Smoothie me banane gjithashtu edhe me bajame mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë për të nxitur një gjumë më komod. Bananet gjithashtu përmbajnë triptofan, përveç dy mineraleve kryesore për relaksimin e muskujve, kaliumi gjithashtu edhe magnezi. Fruti ka efekte qetësuese që funksionon në mënyrë integrale dhe zvogëlon edhe stresin fizik. Gjithashtu sasia e fibrave dhe karbohidrateve mbush stomakun dhe çon në ndjesi të ngopjes, gjë që rrit gjithashtu edhe dëshirën për të fjetur si duhet. Çaji i jeshil mund të shtohet me do e mos në dietën tuaj, për një gjumë më komod. Çaji i jeshil është i pasur me antioksidant dhe pije për të marrë parasysh në çdo kohë. Sidoqoftë kur bëhet fjala për gjumin, çaji i jeshil me dekafein është alternativa më e mirë ushqyese për trupin tuaj. Ai përmban gjithashtu edhe një promovim të elementeve të relaksimit kundër stresit fizik dhe ju ndihmon të keni një gjumë më të qetë. Qumshti i bajameve. Bajamet janë të ngarkuara gjithashtu me elemente të mirë që i nevojiten trupi dhe shëndetit tuaj në mënyrë të rregullt. E pasur me magnez, qumshti i bajameve ka provuar të jetë efektiv kur bëhet fjala për promovimin e gjumit për shkak të efekteve të mineraleve. Si qumshti i lopës, qumshti i bajames ka triptofan dhe fal këtyre, trupi mund të prodhojë melatonin. Ky hormon është thelbësor edhe për të rregulluar oraret e gjumit dhe kjo është një arsye pse njerëzit me pagjumësi kronike priren të marrin shtesa të melatoninës për të fjetur si duhet. Çaji i kamomilit ka efekte zbutëse për trupin, zakonisht rekomandohet për dhimbjet e stomakut pasi mund të ndihmojë në tretje dhe lehtësimin e tensioneve të brendshme. Sidoqoftë, kamomili ka provuar të jetë efektiv në zvogëlimin e simptomave të stresit siç janë pagjumësia dhe ankthi. Çaji i rrënjës valerian rekomandohet shumë për të nxitur një gjumë natyral dhe të thellë duke pasur parasysh sasinë e tij të antioksidantëve dhe acidit valerianik. Përveç kësaj, ajo zvogëlon fryrjen, stresin fizik dhe atë mendor. Një studim i kryer te gratë në menopauzë tregoi se mund të ndihmojë në parandalimin e ndërprerjeve tuaja të gjumit. Gjithashtu në dietën tuaj mund të shtoni edhe qumshtin e arrës së kokosit. Qumshti i arrës së kokosit përmban magnez dhe kalium, dy minerale që janë të afta të relaksojnë muskujt, të sigurojnë gjumin dhe përveç kësaj zvogëlojnë presionin e gjakut dhe entjen në veshka. Falsasive të mëdha të elektroliteve natyrore ndihmojnë trupin të ekuilibrohet dhe të relaksohet. Vëmendje, ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj
ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.